kaloj në filtrin e agjensisë së sigurimit të cilësisë të arsimit lartë, prej nga mori vlerësimin dhe akreditimin për 5 vite. Do të doja të theksoja se ky master është i pari dhe disa etapa zhvillimi që në fillimin e tij si tekniku i fizikulturës dhe deri në 2010 duke përmirësuar dhe pasuruar ato gjithmonë në trup. Pikërisht, sot jemi mbledhur për të premtuar finalizim dhe duke u mbrojtur nga presidentja e miratimit të kurrikulave në Bashkimin Evropian, Kerem Patri, miratimi i tij nga Bashkimi Evropian, por edhe sepse nga të gjitha shtetet pjesëmarrëse të këtij projekti, vetëm në Shqipëri vizë. Në vitin 2016, në drejtimin dhe kujdesin e njësisë bazë, pra Departamentit të Organizimit dhe Menaxhimit, pra në fakultetit tonë, nderuar presidenti i Komitetit Olimpik Qytetar, sot i Biron Bezhani, javën e kaluar, sa po lam pas ligjinin e 60 të universitetit tonë, por edhe urdhën e hapjes në 2017. Me miratimin gjithashtu të 20 kuotave studimit. Për mua është me të vërtet një kënaqësi që ndodhem sot mes jush para dy ditësh neve festuam 6 vjetorin e këtij fakulteti. Është me të vërtet një diçka jashtëzakonshme. Diplomave të studentëve të masterit. Keni në vazhdim. Ty uroj suksese dhe një rrugë të mbarë. Thjeshta. Spari jam shumë e lumtur që sot ndodhemi këtu për të diplomuar si të parët student në masterin e menaxhimit në punuan shumë deri në realizimin përfundimtar të këtij masteri. Sigurisht kjo hyn në strategjinë dhe politikat që ka universiteti ynë për të ushtuar e për të zmadhuar. Jemi kënaqur që marr pjesë dhe do përshëndesim këtë ceremoni shumë kufizuar për mua. Universiteti i Sporteve para pak ditësh festoi 60 vjetorin e krijimit të tij. 60 vjet histori, arritjesh. Gjithë debatet që ne bëjmë për realizimin e 365 masave që ne kemi në kuadër të sfidës sonë për të patur Shqipëri 10 milion turist, fillon dhe mbaron diskutimi kush do të shërbejë, kush do të menaxhojë, kush do të jetë në drejtim të këtij profesioni. Ne sot kemi mundësi reale në Shqipëri që të pranojmë më shumë turist. Por pranimi më shumë turistë do të thotë pranimi më shumë shërbime. Dhe kush do të jetë menaxhim? Për shembull me Federatën Shqiptare Trafting, ne kemi problem shumë të madh. Ka hapësira të dy fishohe, tre fishohe, katër fishohe si biznes, por nuk kemi guida. Me të njëjtën gjë me alpinizmin, të njëjtën gjë me hecet natyrë, të njëjtën gjë me guidat profesionale, të cilat ne nuk kemi element kualifikuar. Dhe zgjedhja që kanë bërë këto djemë dhe vajza të shkëlqyer, është një zgjedhje drejt për më shumë punësim. Prandaj e shoh shumë e vëndë që ta hapim këtë debat në këtë ditë sotme, pasi universiteti ka arritur të orientojë në tregun e punës, një treg që pothuajse është bosh, në tregun e menaxhimit të sportit dhe turizmit, një grup të cilët tashmë vijnë të diplomuar, vijnë të arsimuar, vinë me bagazh, vinë me kapacitete, vinë të trajnuar dhe fizikisht, për tyrë në këtë treg pune. Dhe unë kam bindi që edhe në këtë debatin e madhë që kemi për reformën e universitetet, ajo që farë pëndodhë në këtë salë, është fundfundit dhe thelbi i bisedis. Një grup profesorësh, kuptua në realitetin, zbashfunim me kompanit biznes, a edhe të kuptojnë që këtu ka nevoj për një master të profilizimit të studentve që dalin nga ky fakultet, për gjedhur një treg i cili është bosh, një treg i cili ka nevoj për kuadrë, një treg i cili ka pagesat larta. Ata që bëjnë sot guidat e raftit, paguen shumë më shumë se çdo profesion tjetër. Dhe nuk ka djem dhe vajza të rinë cilët e bëjnë një gjë që është sport, është arktim, është turizm, por fund fundit është dhe pagesë. Dhe për këtë ne kemi shumë nevojë.